Lëvizje vetëvendosja ka thënë se deri më tani ka pranuar 300.000 aplikime për shtesa për fëmijë. Përmes një njoftimi në Facebook, nga kjo parti thuhet se ky është një nga premtimet që tashmë është përmbushur në vetëm gjysmën e parë të mandatit, ku të gjithë fëmijët deri në moshën 16 vjeçare janë përfitues. Qeveria jon progresisht në qendër e ka mirëqenien e fëmijëve, janë shprehur ata.